O maciuluși le mungați, mă, să edi să-mi dând barcu. Ua, pse, mure, ceache. Ceat că muni am dându-ne în grân. Cam grăgit atât pșeșe, tărată baclavaie, salat ruse. O, mă duc sigur că am e tul în stomac. Spas că vând păr cadaif, dome fene. Cadaif? Pse că mie cadaif? Po si s'kemi, more, s'do bënim kadaif, ne, je në metro. Êshtë tepsia plot se ka prekur njëri me dorë, do t'a provosh ti. Po jo, më, që dua. Ose bjere më mirë, bjere të të shojnë që se ke dorën. Mirë. Ma u... Sa copa do, more, lupsi vogel, e? Po sa për t'a provuar që kënja 3-4 copa. Vedëm me ranët, se janë më të mira. Gërmo, je pjore fute dorën më thellë. Gërmo, tare. E, te po bëjnë. Si sa ja vasht. Erdi Vigi, aty mbaje se si jemi gati akoma. Hërë ti, sikur po punon tokë, një vazo po ap. Po që me shtira qipë. Po këte i qapët, si. Po mblidhe një këtë baltë në, që kini apo shumë me sheshit, mblidhe. Më prej kja tyve, ule, në avdal, ule. E, u dhje parketi, ku pastrojët më kjo? Ja u bë kjo punë. A, ju jeni njëri më burdala se tjetëri. Ka mundësi ti kështë që kanë di, bol me ofendime. I që duartë? Mirë që s'ni monë, po edhe shanë. Ure, më lëqo mua ti po kjo, shë që apë, o, e, më qo. O, gjuna, da brengë gjikë dhe unë ja. Ua, që apë, kjo i futi gjishti, lërë, ure. Përshëndetje zonja dhe zotri, jemi këtu në Radio Meqëria. Tema e ditës e sotme është tradhtia. A ja keni dredhur në njerë gruas? Apo ju a ka dredhur buri juve? Na telefononi tani për qarë alin tuaj. Presi telefonatet e parë. Alo. Alo, po. Alo, sim t'gjon. Të t'gjoj shumë mirë, kush jeni dhe nga telefononi? Unë jam Altini nga Këlqyra, vla. Po, Altin, si që puna, vla? Rritja që këtëri, u, nuk gjoj. Ka pa kruan me shokun tim të ngusht asesor. Po, mirë, vla, tani në asesor, së në gjema dhe po lëviz një katë. Ure, po që që po të temë. Aha, kuptoj, po qa bërë ti? I fala. Ui, që që i fala o i mbaruar, qa po thua? I fala drita të që nënën i lasha të i brënda. Aha, u ke bërnder dhe me thënë. Po një që në ersira ta, po be. Vazhdoj me telefonatën e radhës. Alo, Aldo, kur desha unë? Jam qështë. Unëna, ke nga truar emision. O, bobe, si që avizatova? E, kush është ai më? Si kush të duket këj boti? Nuk e di o burë tani, si mua më njën, e? Mua dhe bërë. Qa ty e la, ty? Mendo mirë. Po, se di do të burë tani, ti nuk është se ke vizatuar shumë mirë, kuptoni, se është në një artë. Qare? Se, bën më mirë ti? Po, më mirë e bëj. Me duket vetë ja piktor ty? Më mirë se ty po. Ore, kam bërë unë me duart e mia, o bëlla. E? Si kush duket? Se gjej do të ma që dorëzojmë. Jam unë në burë, jam unë për tisa njeri. Ja, si qa flokës, më dalën a busjesja? Si plakat e barku? Atere, maqi, mund të më thuash ku e shikon veten tënde për... Ore, bol, më bërë mua këshu si drejtor, tani më thoj që i kësa është roga. Në fakt, ne kemi politik në kompani që da diskutojmë javën e dytë rogën, maqi. Si javën e dytë, la, unë do punoj që javën e paro, bobe. Po, është provë java e parë, kuptonë? Në provë? Po, pse që do provojmë? Po kjore, ku kam nevoj për provë unë, i madhë. Funë jam me snafë, po të thash e bëj e bëj. Mirë, do ju njoftojmë. Qumerua, mëj djesharat. E pun muti. Maci. U të shna vajti djerë sa në ullu. O, Maci. Po ti ore se na patakse. Na dela shuzi ninja. Qa po bën aty ore? Po shkundu lind, la. Qa të bëjmë do ushqej fëmjet? E, do e kapës qika të plasmasin të mdimoshe. Po që ne ti me ullin njero, bur. Ti si e për këtë pun? E di që s'jam për të pun, po vënd për drejtora s'kish më i qizë. Qa të bëjt tani, kemi shpeza, kemi gjëra. Po të paguen dojnë qik të paktën, apo? Po ajtë më, mos s'jambi. Një drami për koqe u liri. Mirë duket, po sa ke bërë dërë tani? Sa koqe ke mbledhu? Po, kam bërë nja 220 koqe. Po ku dojnë shpjet gjithë këto lekë, more? Në Shqipri, bobe, do janë njës plaku të edhi ka dhe 2 shpis. Grigora dhe malaka! Ne, mas, tora, ne! Sto u liri! Dose, pipa kolo! Atë qifja, Vasilichin. Ore, nuk në latë 2 sekundat marim frymë, ratë. E, qa ti bësh? Miro, vla, bësh, dose, edhe unë kam shnafidit për të vjedhur. Haj. Mau! Jo. Herre. Nuk lajmë unë aty, jo. Ore, futu aty të gjithu, leri lafe. Qa thua aty, ore, aji uj është brisk, fute goqet brënda. Jo. Le që unë s'ka mas brek të plajit. Po, ik me këto justifikime, futu brënda aty, ofri ka qak. Jo, nuk lajmë unë se shumë i ftote latani. Le që një shoku im rabet pas këshuf dih. U odh direkt me kokë, dëng,
ira i frat. Po mirë, mos u fut direkt, lagu një, lag supet, lag këmbët. A, kështu si pjeshka dore. Aha. Jo, jo, unë po su palosa me dalëndyshe nuk ide vla. Po që qa ti bëj, është ka që iftot e s'fute ndot. Vari leshtë, bu, nasol e dirë këtu e s'futës, qa do bëjnë, në njëhëm kotë? Uuu, qar pythë, aj me mua se di unë qa do bëjnë, aj. Si, si, për mua është ky pushë verdi. Qendro largë ti zotri, ky është kolegu yt i ri. Aha, kolegu i ri, marves, po, marves, pa merak. Do t'a trajtosh me respekt dhe dashuri. Si kalove, koleg? Ashtu. Si e ti? Largohu qik se e stresove. Jo, jo, mos ki merako se si bëjë. Nore, mos u afro shumë tani, hajde. Jore, po i marë erë se si kur vika këshu si era kof shpule. O, përëndi, dale. Ma që i ullu poshtë. Po, këto flokët si i paska këshuore. Ore, ullu poshtë, tani ullu direk se da shkulla veshin. Dalo, dale, po kylla. Si, ore, dale, se nuk i bëjë. Prit. Hiqi dhëmbët ande, ik, ik poshtë. Mirë, mirë, kur t'ja nëzirë syri, nuk do e shkoshti. Qa do pështi? A vash, ore, po kylë si kur e ëngra unë. Mua petë po bëj. Kur ta ambë që lo sa duash. Pësire do e hashti atë? Po, jore, jo se se ha, ua. Të paktën jo sot, se kam grën. Ua, më fiksoj fare sa e mirë që nga kjo, re. Si, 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 maq. Të pëlqen, ore? Më pëlqen shumë, po qa është aman, ma thoj. Është drogë për maqe, ta pleva në dyqan. Qa, re? Më ke droguar ti mua? Qik? Mau. Si, si, qa bëte. Qo, ore? Mau. Zuri, strona dhe i tjetër. Jo, se të bëjës i varur pasaj, po lere. Ishte 5.000 leka e qesja, zotrote. Si bëkë, ore, shtroj dhe një viz tjetër se në lajë. Jo, jo se kalon overdos, por imi. Mosu bëja shumë. Qke, ore? U sa u fiksova. Si, si, u pëtru. Shtroj edhe një ore la man të kam la. Kushës? Në zuri paniku. O, po, po. Si, të e kapën paranoja. Mos pime, ore, mos pime. Ore, që nga spektakl fare për kokë tënde. Mau... O, që s'na bëri thumbë kjo bari. E, kemi noj tort frigorifere. Dasho! Ma që qa bën aty? Që do Dasho? Dasho! Shkeq bërte do se qove lagjen këm. Dasha mirë! Ore, aty e kërkon Dashon? Ka umbur Dashua, ore. Po si ka umbur, o ku del do t'na ka fazi aj? E, po ja pa unë atërën se më thato iki të blenë cigare të ajo tabakinua për balë. Qa thua, ore, jenë Terezi? Ku është Dashua, ma që? Ku dy unë, ka dy orës po vinë më. Ua. Dasho! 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 U, Dasho! Po, po që nga bërë, po e këshim blerë 30.000 lego i bëfësha naftës. Ore, mo e ke ngrën ti nga bëkshu numra nga vën loj. Jo. Qa thua, Lumadhun, daj po qaj se më mirë ta kësha ngrënu se sa në i maqë tjetër aty jashtë. Dasho!